Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wa salatu wa salamu ala Rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi e gjmajin. Falenderimet e panumërta qofshin për Allahun Gjeleshanehu, krijuesin e gjithësisë, paqja dhe bekimi i Zotit qofshin për profetin e fundit, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ata që ndjekin rrugën e profetit tonë deri në fundin e kësaj bote. Sot tema është ruajtja e gjuhës në Islam, të cilën mendojmë ta trajtojmë si një fenomen i rëndësishëm në kohën tonë dhe ashtu ka qenë për herë në histori, duke qenë se vetë njerëzit nga natyra i japin gjuhës pa menduar mirë pasojat që do të lërë ajo tek njerëzit apo tek marrëdhëniet e tyre. Dhe parë në këtë këndvështrim desha të flas dy fjalë me ju, të ndaj dy fjalë me ju për llogarinë e madhe që ka një besimtar që ka besuar Allahu Gjeleshanu dhe botës tjetër dhe gjykimit në botën tjetër, duke treguar disa fenomene shumë negative si pasojë me burim pra pikërisht gjuhën dhe anët e mira të cilat ajo mund të ketë. Ka, domethënë nëse neve e përdorim gjithmonë, sepse Allahu Gjeleshanehu çdo gjë që e ka krijuar e ka lënë në dorën e njeriu për të përdorur pozitivisht ose negativisht. Pra këtë e zgjedh njeriu se si do ta përdor. Dhe pikërisht gjuha është një element për cilën ne do të kemi kujdesin më të madh se si komunikojmë me njerëzit, se si flasim me to, sepse Allahu Gjeleshanehu ka krijuar dy engjëj, kiramen katibin, të cilët janë shkrues për veprat dhe fjalët e njerëzit, qofshin këto të mira, qofshin ato të këqija. Dhe pikërisht Allahu Gjeleshanehu në surën Kaf urdhëron e thot, Bismillahirrahmanirrahim, ma yelfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Dhe për çdo fjalë që ai thot, pra njeriu ka pranë vetes një mbikëqyrës të gatshëm për shënime. Pra për çdo fjalë që thot njeriu është një mbikëqyrës i gatshëm ku engjëjt shkruan atë çfarë flet dhe çfarë vepron njeriu. Prandaj parë në këtë këndvështrim jo më kot profeti sallallahu alaihi wasallam thotë që men amene billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmutu. Pra ai që i beson Allahu Gjeleshanu dhe ditës së gjykimit, ose të flas mirë ose të hesht. Dhe vend dukje profeti i nderuar që kujdes me komunikimin. Një besimtar i mirë që i beson Zotit duhet të ketë kujdes, sepse nëpërmjet gjuhës dalin shumë probleme të mëdha dhe po të shikojmë në histori, madje shumë luftra, shumë konflikte, shumë gataresa, shumë përçarje ka ndodhur pikërisht nëpërmjet gjuhës, sepse ajo është burim ku lindin shpifja, thashethemi, përfolja, përçmimi, nënçmimi, ulja e autoritetit, më thënë marrja në përkëmbë e nderit të tjerëve e të ngjashme me këto. Pra në shumë aspekte, si fyrja, si ofendimi dhe aspektet të tjera lindin nga gjuha në mënyrën kur ajo nuk përdoret ashtu siç këshillon profeti hyn. Allahu Gjeleshanehu në shumë ajete kuranore ne e bën qartë, por dhe profeti hyn nëpërmjet modelit unik, nëpërmjet praktikës së tij, nëpërmjet edhe fjalëve dhe këshillave apo qortimeve që ai kundrejt besimtarëve tregohet, shikojmë që me të vërtet i kushton një vëmendje shumë të madhe. Për shembull, profeti ju thotë që kush më garanton, kush më siguron mua atë që është brenda dy këmbëve, mes dy këmbëve dhe mes dy nofullave, unë i garantoj, i siguroj, thot profeti alayhis salam, xhenetin. Ajo që thot me dy nofullave është pikërisht gjuha.
Kush ma garanton këtë, i garanton xhenetin, pra thot profeti ynë sallallahu alaihi wasallam. Kaq e rëndësishme është, sepse dashje pa dashje, çdo njeri mund të ketë dobësitë e veta, çdo njeri mund të ketë metat e veta dhe nuk ka njeri perfekt, dhe këtë e dim shumë mirë, por ai njeri që merret me të metat e tjerëve, me problemet e të tjerëve, si të nxjerrin në pa atë dobësi të tjerëve, kjo do thotë që ai nuk po merret me të metat e veta, pas ka kohë për të tjerët, sepse një njeri dhe një besimtar, themi i zgjuar, duhet që të përmirësoj veten e tij. Duhet të hetoj veten e tij. Jo më kot të parët tan gjithmonë i peshoshin mirë përpara se të flitshin. A është në dobi apo është në dëm. Pastaj i flitshin fjalët. Ebu Bekri radiallahu anhu, kalifi i parë i muslimanëve, një herë e kishte kapur gjuhën e tij, dhe kur Hazreti Omeri e pa, thotë, që ne me ty kështu, o Ebu Bekër, ç'është kjo gjendje jote kështu? Dhe Ebu Bekri thotë, vetëm nga kjo më vjen e keqja. Dhe kush ishte ai? I pari i muslimanëve, një njeri i përgëzuar me xhenet, një njeri që do hyjë nga 8 dyert të xhenetit. E thot vetë profeti ynë alayhis salam. Dhe pikërisht ai thot nga e keqja nga gjua më vjen. Pra, shiko se sa kujdes i madh. Lukmani i thot birit vet, nëse e folura është argjend, heshtja është flori. Pra, këto dhe shumë raste të tjera në histori, po edhe profeti ynë sallallahu alaihi wasallam, kur për shembull Muadh ibn Xhebeli i kërkon këshill, profeti ynë thotë ndër të tjera, pra ndër këshillat e tjera i thotë që frenoje këtë, thotë, dhe kap gjuhën me dorë profeti. Dhe Muadh ibn Xhebeli si habitu nga kjo, thotë, pse o i dërguari i Zotit, edhe nga kjo do të kemi llogari? Atë profeti alayhis salam i përgjigjet, o të pas nëna Muadh. Po pse kush i merr tjerët zvar për hundë dhe i çon në xhehenem, përveç atyre gjërave që korrin ata me gjuhët e tyre. Shiko se sa rëndësi e madhe është pjesa e gjuhës. Këto dhe shumë në hadithet të tjera përmenden në lidhje me gjuhën. Madje profeti alayhis salam thotë që në çdo ditë që lind dielli, organet e trupit i drejtohen gjuhës dhe i thonë: "Ki frikë Zotin, nëse ti përmbahesh rrugës së drejtë, edhe ne do i përmbahemi rrugës së drejtë. Nëse ti devijon, kemi devijuar edhe ne." Pra, si në Kur'an, si në hadithe profetike, kemi një tërheqje vëmendje që bën feja jonë e bukur, që një besimtar të tregohet i kujdesur me atë që flet, t'i peshoj mirë fjalët e tija, të tregohet i matur, mos bie pre e shumë provokimeve të ndryshme që mund të ndodhin, sepse kemi njerëz me synime të caktuara, kemi njerëz të cilët bëjnë propagandë të caktuar, njerëz të cilët përpiqen të ulin autoritetin, të marrin nëpër këmbë nderin e të tjerëve, të shpifin, të përgojojnë, pra me mënyra nga më të ndryshme, dhe një besimtar i mirë duhet të jeti kujdesshëm, mos bie pre e këtyre provokimeve, e këtyre fjalëve, sepse ajo që shkruhet, ajo mbetet. Ajo që flitet nuk shkon kot, por engjëjt shkrues e regjistrojnë. Dhe kur të dalin përpara Zotit, llogaria do të jetë shumë e madhe. Përgjegjësia do të jetë jashtëzakonisht e madhe, sepse nëpërmjet këtyre fjalëve, qofshin këto të drejtë për drejta, qofshin këto të shkruara, qofshin në mënyrën nga më të ndryshme, në versionet elektronike, në rrjetet sociale, në komente, në emaile, në forma nga më të ndryshme, pra në revista, në gazeta, si do qoftë, domethënë, pra çdo gjë e thënë, çdo vepër e bërë, nuk shkon kot. Ajo mbet, ose regjistrohet si sevap, ose regjistrohet si gjuna. Edhe besimtari do të jetë i sigurt se si do të vijojë, se ku do të shkojë kjo fjalë, a me të vërtet do të jetë
fjalë që do të kënaqë krijuesin apo do ta zemroj krijuesin. Sepse në një hadith profeti ynë alayhis salam urdhëron e thot për profeti alayhis salam thot kështu, njeriu e thot një fjalë ashtu kot e qet, pa e menduar, pa i kushtuar kujdes asaj fjale, mirë me atë fjalë ka zemruar Allahun xhaleshanehu, dhe ai për shkak të asaj rrokulliset në xhehenem 70 vite. Dhe rasti tjetër, thot profeti alayhis salam, ku një njeri e thot një fjalë ashtu nga natyra, është bërë natyra ti pra, e thot një fjalë ashtu edhe në mënyrë të pakujdesur, por që e ka kënaqur. Allahu xhaleshanehu ka pëlqyer atë fjalë në atë mënyrë sa që atë njeri e ngren në shkallët e larta të xhenetit. Pra dy format që neve i themi ca fjalë në mënyrë të pakujdesur, por nëse rast se kemi zemëruar Zotin, shiko se çfarë dënimi të madh marrim. Por në rast se kemi kënaqur krijuesin ton, edhe shpërblimi do të jetë jashtëzakonisht i madh. Kjo varet nëse ne bëjmë këtë për edhe bien pre egove tona, e zemërimeve tona, e shfryrjes së dufit, apo e smirës, apo e zilis, apo do të jetë një inkurajim, një vepër e mirë në përputhet plot me kënaqësinë e krijuesit ton. Sepse kemi raste të ndryshme mes muslimanëve që është dhe kjo ideja që thot unë ja thash, ja kam thonë atyre në veçanti, tash po e them dhe haptazi që ta dinë gjithë, do thonë. Pra, një besimtar i mirë, një besimtar i zgjuar, një besimtar i cili tregon kujdes në marrëdhënien e tij që të që nesër kur të lexohet fletorja mos të jetë në hak të njerëzve, sepse siç e dim, haku i njerëzve është jashtëzakonisht i dhëmshëm, themi, sepse nuk e fal Zoti. Hakun e njerëzve ne do të marrim hallallikun pikërisht nga ato njerëz të cilët i kemi hyrë në hak. Hallallikun do ta marrim prej tyre, se ndryshe puna do të jetë e vështirë në llogarinë që do t'i japim. Dhe Zoti nuk e fal një hak të tillë vetë, sepse i bie të bëj padrejtësi Zotit dhe Zoti nuk bën padrejtësi. Tek ai ekziston drejtësia absolute dhe duhet të jetë njeriu që t'ia bëj halal. Dhe nëse neve mendojmë se kemi të drejtë dhe flasim poshtë e përpjet në atë mënyrë, pa teklife, pa e vënë frej gjuhës, duke bërë etiketime nga më të ndryshme, duke ofenduar dhe fyer nga më të ndryshmet si pa gjë të keq. Dhe kur kjo ka të bëjë jo me një njeri, por me një bashkësi njerëzish, sigurisht këtu rrethanat janë akoma më të rënda. Dhe ajo ideja që unë ja thash aty ku duhet, tash pa e them haptazi, përsëri është një gabim shumë i rëndë. Një besimtar, sipas këshillave të profetit ton, ja thot aty ku duhet. Por nuk shkon dhe me që e kam thonë aty unë tash po e përhap edhe haptazi, sepse këtu njeriu i duhur apo institucioni përkatës i duhur, organet e duhura, kushdo qoftë, përfaqësuese, i merr në shqyrtim të gjitha, i gjykon dhe në fund do bëj një vendim, do marrë një vendim. I pëlqen apo nuk i pëlqen dikujt, kjo është çështje që i përket vendimmarrjes apo vendimmarrësve. Ata e kanë përgjegjësi atë pjesë, sepse ata e dinë dhe më mirë, apo i peshojnë më mirë gjërat, sepse i shikojnë nga lart gjërat dhe i peshojnë më mirë për efektet pozitive apo negative që do dalin prej saj. Kështu që detyra jonë është që neve, nëse do t'japim një këshill sipas profetit, pra që do të këshillojmë besimtarët, do t'i këshillojmë për mirë, emri bil ma'ruf, nehi anil munker, pra bëjmë atë pjesën e udhëzimit për të mirë dhe të ndalimit nga e keqja, t'i urdhërojmë për të mirë, të ndalim nga e keqja, pra duhet ta bëjmë në vendin e duhur, me personat e duhur dhe detyrën tonë e kemi kryer. Pjesa tjetër kur neve mendojmë pse nuk na është marrë përsipër mendimi ynë dhe pse nuk vepruam kështu dhe tash të flasim poshtë e përpjet për shkakun si për të denigruar
figurën e X apo Y, kjo tregon një përçarje, kjo tregon një ngataresë, ose në gjuhën fetare ne i themi fitne. Fitne është ngataresë apo përçarje mes muslimanëve, është gjëja më e rëndë dhe më e rëndë se sa vrasja. Allahu xhaleshanuhu në surën Bekare, në 2 ajete të ndryshme, e cilëson shumë qartë, ku thotë që el fitnetu ashaddu min el qatl. Thotë fitneja, ngataresa, përçarja, është më e rëndë, është më e keqe se sa vrasja. Sepse pikërisht nga puna e fitnes lindin luftara nga më të ndryshmet, probleme nga më të ndryshmet, midis të afërme, mes njerëzve në familje, mes muslimanëve, mes kolegëve të punës, kudo që të ndodhemi, në momentin që hyn fitneja, burimi i cilës është zilia, smira, mlefi, zemrimi, pra nga format nga më të ndryshmet, është më të vërtet që kjo në histori ka ndodhur, do të ndodhë, po ndodhë gjithmonë, por secili në fund fare do t'japi hesapin, do t'japi llogarin tek Zoti i vet. Prandaj, këshilla ime për veten time në radhë parë dhe për ju është që ti jemi të kujdesshëm, ti jemi të matur, ti peshoj mirë fjalët përpara se ti flasim, në mënyrë që edhe llogarin nesër pas nesër përpara Zotit ta kemi inshallah me lejnë e Zotit më të lehtë. Zoti ju shpërbleft për dëgjimin, Zoti na udhëzoft dhe na orientoft gjithmonë në rrugë të mirë, në rrugë të mira, në dobi të familjes, të shoqërisë, në dobi të ADD-ut dhe na bëft sebeb gjithmonë që neve të punojmë dhe të flasim në atë mënyrë që ta kemi kënaqur krijuesin ton në fund. Amin. Faleminderit.